Drejtor, cilat kanë qenë angazhimet që sot keni pasur ju si qenë rejnale shënësis publike këtu në prizë? Po janë dy momente për të theksuar. Ne kemë vazhdu sot me testime dhe ritestime, kemi bërë gjurmim të kontakteve, nuk kemi pasur sot shumë në këtë kuptim pra të gjurmimit kontakteve, tre pacient janë testua dhe presim më vonë rezultatet, ndërka që kemi pas edhe dikun 17 tjerë ritestime pas qëndrimit 14 ditorë në vetë izolim dhe presim rezultatet e sëmtme. Fatkesisht sot një person ka ndërruar jetë si pasoj e koronavirusit, bëhet fjalë për një paciente nga fshati Pllavi, komunës e Dragashit. Edhe familjar, por edhe drejtues të kësaj komune bën thirrje që të testohen njerëz në këtë komunë. I bën thirrje KSHP-s, por natyrisht se ju jeni pjesë e saj dhe duhet besoj t'ia jepni një përgjigje. Në vje keq për zojën që s'ka mund t'i përballoj, domethënë infeksionit dhe problemeve tjera që kanë shoqënuar shëndetësore. Është rast që e rrit numrin pra të atyre që kanë përfunduar me vdekje në këtë pandemi. Sigurisht se si e tillë ne na trishton, ne na vjen keq dhe i shprehim kushtime familjes. Ne kemi testuar familjen e të ndjerës, pra dhe të gjithë kanë rezultuar negativ. Ne kemi testuar edhe dy mjek që kanë pas kontakte, pra kanë marrë pjesë në mjekimin e saj, para se të identifikohet me COVID-19, dhe në këtë kuptim, pra ata kanë rezultuar po kështu negativ. Prandaj, ne nuk kemi indikacione tjera epidemiologike me testu, në qofë se mendohet që të testojmë rrethin më të gjerë, atëherë ne duhet të kemi, domethënë, indikacione epidemiologjike në kuptimin e shenjave të Covidit. Absolutisht jemi nga dishmëri, edhe ne si qendër rajonal e shnetit publik, edhe Instituti Kombëtar i Shnetit Publik të testojmë të gjitha rastet, jo vetëm në komunën e Dragashit, por edhe në Prizren, edhe në Suareke, Malishev, pra aty ku kemi indikacione epidemiologjike. Bi këtë bazë, thash që i kemi bërë ato testimet që i kemi bërë. Ne kemi raste tjera pozitive në komunën e Dragashit, është një rast familja e të cilit dhe vetë pacienti gëzojnë shëndet të mirë, shiqë dhe në bi këtë bazë, pra nuk kemi shku që të bajmë testime tutje, pra sy se kjo është një praktikë që ne kemi ndjek edhe në Prizren, edhe në Suarek, edhe në Malisheve, edhe në komunat tjera, e keni parasysh, pra ndaj madje ne do të vazhdojmë që të i testojmë, ditën e hënë duke të bjenë puna që testojmë dhe të shofim se si ka hetë e curia shërimit të këtyre rasteve. Ne duhet të kuptojmë që përcaktimin e indikacioneve epidemiologjike e bajnë profesionistët, nuk e bajnë njerëzit që janë jashtë profesionit mjekësor, pra ndaj arsyetimi i profesional mjekësor, pra duhet të ekzistojë çdo herë për një rast që të duhet ose testohet. Në nivel vendi, pra janë testu rastet kryesisht me indikacione epidemiologjike. Kosova nuk ka pas as kapacitete dhe as mundësi që të baj, si të themi, testim masiv të popullsisë ose se cilin qytetar ta testoj për COVID-19. Besoj që ne kemi mri të testojmë të gjitha rastet e domosdoshme, dhe të gjitha rastet që kanë pas indikacion epidemiologjik për të testuar. Një ndër sfidat që keni si institucion edhe keni përmendur shpesh gjatë intervistave që na keni dhënë, është edhe gjurmimi i kontakteve, pas që keni hasur, sidomos me problem me të infektuarit cilët edhe nuk po i tregojnë gjitha kontaktet që mund t'i kenë pasur. Po, ne kemi përmend këta, kemi pas rastet të tila ku të infektuarit jo gjithherë, pra i kanë tregu të gjitha rastet e kontakteve të tyre. Kjo edhe nga fakti që ndoshta edhe i harrojnë në njëherë kontakte që kanë mund t'i kenë, apo edhe përshkak se ka dhe një ndjenje, një farë tendence që të shmangin përshkak të një stigme që ndodhë të këto raste. Unë si janë vëmendje, ne dje kemi testu komplet familjen e njërit prej pacienteve të hemodializës që ka rezultu pozitiv në një fshat të Prizrenit, por që të gjithë rezultojnë negativ.
Në keni parasysh dhe këtu nuk kemi pse trembemi, asë ata që në familje... Infektuari, me sa kam informacione, ka ezituar që të lejë një gjithë. Po sigurisht, ka ezitu dhe në një farforme ka pas të drejtë, sepse dolen negativa, po jo, dhe në këtë kuptim, pra nuk kemi pse të trembemi ne të shi, ne kemi përmende dhe erë tjera, 70-80% rasteve e kalojnë infekcionin pa kur farë simptomi, pa kur farë shenje të sëmundjës. Unë nuk e di nëse unë apo ju jeni me COVID-19, ne nuk jemi testu, por nuk kemi, s'para kemi nevoj të testuami, dhe risa ndjemi mirë dhe nuk kemi simptomatologi tjetër.